La patan? Nu. Tu și cuptoarne. E spahma. Eu. Ai o lua, nu ești asta de ești, da? La patan. Asi, vale zëu të bëhi, la patan. Jo, na e përdorim shumë, kur dikush flet shumë. Ja, ja. Ja, së shoshtë. La fazana, që shmu? Ja, la fazana, la patan. La patan. La patan nuk është që flet shumë. La fazan, po. La patan, fjallon e shqip, është fjall shumë, ai që flet shumë. E na e përdorim la fazan. Mësoj që krejtë përdojnë. Qysh e kuptam fjallën la patan? Qëtun vete? Qysh e kuptam? Qysh? Fjallën la patan. La patan? Jo i pocitëm, jo i veshëm mirë. Jo. La patan? A la fazan? La fazan. A la fazan, që të shumë. Salim derit. Ty veç ta që jam duhe një korë se kom një. A keni dikën familje që flatë shumë? Po. Edhe që shëfirme? La fazan, la patan ju, la fazan po. E, në fjallur e shqip është la patan. La fatan. Apo la fatan. Këmë dhe ta, tjetër? La patan. La fazan. La fazan. Apo? Në fjallur e shqip është fjallë shumë. Shumë se. Fjallë shumë. Po, ai që flatë shumë. Ai që flatë shumë, arë e vërtetë. La fazan të rafë. Që shë kuptar një fjallën la patan? La patan. Po, la patan. La patan. A me la me kë? La patan. Për mu e pakur. La patan është në veshje, a la patan... Nuk e kënë dëgju? Nuk e kom dëgju. A e keni dikën familje që ju fletë shumë? Nuk i ndollet goja? Full shumë. Edhe që shë dhërni? Lapa, lapa. La fazan. La fazan. A, la fazan. Jo me mellë dhe la padan. La patan, në fjallurin shqip, është fjall shumë, që na e përdorim la fazan. E la fazan. Për la fazan e di. E la padan, për mu e fjall e po... është diçka e re. Diçka e re. Edhe ta është mësoj që e mësove. Ja, e mësova. La patan. Baba, ma mërmenja, la patan, nështë ta... Si njëri, nështë ta si... Nuk din shumë, si u mund me ndoj ashtë. Jo, a keni dikën familje që fletë shumë? Me kim, qaja fletë ka që shumë. Edhe që shëfirë? Ja, ashtë të zgudzejmi, po. E po të më thonë fjalla la patan, ndryshe la fazan. La fazan që fullë shumë po. E la patan, une e di si njeri la patan, shmelë, që si la patan, une e gjashtë e kuptek. Po, në fjallurin shqip është la patan fjallë shumë. Fjallë shumë? Po. Kur fletë shumë. Nuk e pas nadim. La fazan në ashtë apë. Po, la fazan në e përdorim. Edhe unë e këmë kuptu që ashtë. La patan? Së të di. La patan? Po, la patan. Dhe me thoni shnosht? Shnosht? Jo, a keni dikën familje që fletë shumë? Jo. Pas e thonë, la fazan? La fazan. O, la fazan fletë shumë? Po. E në fjallurin shqip është la patan. Kjo është pej Shkodrës, kjo është normal. E kuptove do me thërë, edhe nga besoj që këtu në Kosovë se përdorim la fazan. Po, vështim dhe la patan më dakë. Po, la patan është në fjallorin Shqip. Aha, mje.